Për shëndetje në zënës, shpresoj që t'jeni mirë, do të vazhdoj me mësimin nga lënda informatikës për klasat e 6-ta. Tani kemi mbetur të shërbimet e internetit. Çka kemi të shërbimet e internetit? Shërbimet e internetit, çka në mundëson interneti? Të gjitha mundësit që i ofron interneti për biseda, shkëmbim të porosive, informata, blerje, zbritjen e fotografive, muzik, videoklipe e tjerë, ose programe të ndryshme që vënë shërbime të internetit. Në internet kemi serverët dhe klientët, shërbimet punojnë në përmjet kompjuterëve të lidhur në internet që vënë server. Kompjuterët e lidhur në internet që i shurdizojnë mundësit e internetit që vënë klient. Në më thamë, ne vetë jemi klientët që e shurdizojnë ose i përdorim këto shërbime. Disa prej shërbimeve të internetit janë. Kemi www ose World Wide Web, shërbim për vendosjen e web paqeve, ku në çdo shirit të kërkuesit apo të shletuesit, ne shënojmë së pari www. Pastaj kemi Search Engines ose makinat e kërkimit. Këto janë shërbime për gjetjen e informatave të nevojshme në internet. Për shembull, kemi Google, pastaj kemi Bing e kështu me radhë. Kemi emailin, një prej shërbimeve më të njohura, të cilën e përdorni edhe ju. Ajo është posta elektronike ose email. Kjo është një shërbim për pranimin dhe dërgimin e mesazheve të ndryshme nëpërmjet internetit. Pastaj kemi komunikimin interaktiv. Komunikimi realizohet nëpërmjet programeve të ndryshme, si për shembull Skype, Messenger, pastaj Viber, WhatsApp. Tani edhe mësimet online në programet Zoom, Meet, Jitsi, Microsoft Training e kështu me radhë. Pastaj kemi edhe e-commerce ose shërbimin online për blerje dhe shitje të prodhimeve të ndryshme dhe për kryerje të shërbimeve të ndryshme në internet. Do të thëmë blerjen e gjithçkaje që ekziston në internet me anë të kartelave bankare. Pastaj kemi edhe bankimin elektronik, ku është një shërbim për kontrollimin e llogarisë bankare, pagimin e ose pagesën e faturave, pagesat e faturave dhe të ngjashme. Dhe ato që ju të dashëm të nëse njifni më së mirti është shërbimi i downloadit dhe uploadit, ose shkarkimi dhe ngarkimi. Download ose shkarkim janë shërbime të ndryshme për zbritjen e të dhënave nga rjeti. Dhe më thonë kemi fotografi, muzikë, videoklipe, dokumente, filma, lojra, programe e të tjera. Dhe upload ose kundërta e downloadit është ngarkimi, shërbime të ndryshme për ndërgimin e të dhënave në rjet. Do të thënë me upload keni provuar për shembull ndonjëherë kur vendosni ndonjë fotografi në Viber ose kur vendosni ndonjë fotografi në Facebook, ndonjë fotografi në profil e kështu me radhë. Çka është webfaqja dhe websajti? Webfaqja është një dokument i vendosur në internet për fletim. Web dokumentet kanë prapashtesën .html dhe .html. .html është gjuhë programuese për dizajnimin e webfaqeve ose hypertext markup language. Webfaqet kanë përmbajtje që është kombinimi i teksteve, fotografive, zërave, animimeve, videove e kështu me radhë. Ndërsa website-i është koleksion i një apo më tepër webfaqeve të vendosura në internet. Tani në këtë ilustrim do ta shohim se çka është webfaqe, çka është website e kështu me radhë. Do thonë webfaqe është një dokument i shkruar. Është një dokument i shkruar në internet. Me mbledhjen e këtyre dokumenteve tjera, atëherë nëse bëhet një koleksion i këtyre dokumentave, atëherë krijohet website. Do thonë, mos t'i ngatrojmë, webfaqe është vetëm një dokument i shënuar ose vetëm një meny në ndonjë webfaqe. Pastaj me mbledhjen e shumë menyjave dhe me mbledhjen e shumë webfaqeve krijohet website. Ky website normalisht që vendoset në një web server ku kontrollohet nga njerëz përkatës dhe ky web serverin e një e gjithë bota.
Atëherë ta marrim shembull për shembull për Facebookun ose për YouTube. Do të thonë ne si klient kudo që gjendemi në botë mund ta vizitojmë nëse kemi internet, mund ta vizitojmë faqen e Facebookut ose YouTube ose edhe ndonjë faqe tjetër. Do më thënë një pjesëve të web adresave. Kemi HTTP, është shkurtesa e protokollit ose rregullës për shkëmbimin e web faqeve. Do të thonë web faqet ndërmjet veti shkëmbehen nëpërmjet protokollit HTTP ose Hypertext Transfer Protocol. Ndërsa për shembull nëse e marrim Wikipedia ose YouTube dhe Facebook, këto janë emra të web faqeve, të emra të websajteve. Çka është dallimi ndërmjet HTTP dhe HTTPS? Tani në moment që ti shënon facebook.com ose diçka tjetër, më njëherë paraqitet protokolli i njohur HTTPS, i cili dallon për nga protokolli më pashëm HTTP, sepse protokolli HTTPS bën sigurimin e shpërndarjes ose e komunikimit të dhënave për një webfaqe në webfaqe tjetër nga keqbërësit e internetit. Kemi disa shkurtesa të tipit të sajteve ose të websajteve. Kemi websajte me .com që mbarojnë me prapashtesën .com, të cilat janë komerciale. Pastaj kemi .biz business, .net për shërbimet e rjetit, kemi .gov të institucionit qeveritar, .org të organizatës jo qeveritare, .edu të institucionit arsimor, për shembull për shkolla, fakultete, shkolla të mesme, fillore e kështu me radh, .mil të institucionit ushtarak. .gov të institucionit qeveritar, bëhet fjalë për institucionet qeveritare sikurse qeveria, parlamenti, ministri të ndryshme e kështu me radh. Shkurtesat për shtete, ku janë të vendosura websajtet. Nëse shohim shkurtesën AL, atër bëhet fjalë për shtetin e Shqipërisë, KS për Kosovë, .mk në fund nëse shohim për në Maqedoni, TR Turqi, DE për Gjermani, Itali e kështu me radh. Domethënë kjo ishte sa i përket mësimit të sotshëm. Ju faleminderit, gjithë të mirat.